Cila gjë e parë që do të bëni në qoftë se do zgjoheshi tek sikundër për një ditë? Ti sigurt të isha femër, ëh? Sigurt të isha femër një herë, gjëja e parë që do bëj do lahesha. Para dite edhe mbas dite. Do lahesha mirë, të mbaja era shambo kur takoja një shoqe ose një shok. Ma besoni, goca, goca, më falni se është ajo. Shkoj në vitin 81, pritsim Gjermaninë, ekipin gjerman, isha në konviktor në liceun artistik, edhe nuk këngra drega dite, ula në tribun duke pritur ekipin gjerman. Dhe u manitëm kërë mbam aty yjet e gjermanisë, imaginon 81-shin, ka qënë, nuk, nuk po ju kujtoj si emra, se Müller për shumë, mbaj një Müller. Por gjëja më e bukur që ndjeva aty në ulur në tribun që nuk këngra drega dite, sa erdhën gjermanët, erdhi era shampo stadiumi. E të gjona motrash, ku jemi apo jo? Jemi akoma në mesjet. Nuk takoj, unë lajme edhe me sapun dhe me shampo në mbjes. Po nuk e di, nuk ma mba, a duke mi pasra apo jo? Shumë i pasrë. Edhe mbas dite lajme prap. Edhe duhet të lajesh mirë. Po që e dy që do bëja? Femër? Do isha pa kavalierësh, ja, takoj pak femra kavalierësh shqiptarët. Do më thonë, do knaqesha, për shumë t'i thoja një mashkulli, ajte të lutem, ajte të apim ju makjatë bashkë. Do paguaj e ti? Do, jo, e, si femër, do t'a paguaj e unë, pse? Ma beson, kam shumë shoqe, edhe kam pasur gjatë gjithë jetë shoqe, si femër, kam qënë artista dhe këndoja që kalama, dhe më kanë edukuar femrat, më kanë bërë me edukat. Sepse, kur jem e femër, nuk flet fjalë të ndyra. Kuse kur jem e meshkoj, do flasësh. Kështu që femrat janë shumë të rëndësishme në jetën tonë. Kaq. Unë treta? Albumi numër 3 është vetëm për femrat. 10 milion lek kanë 10 gocat më të bukura që do jenë në këngët e mia. Koncert tuta bënte këtu sheshi ku doni, ju zgjidheni. Ta mbyllim me këngë, ama të lutem, me fundit. Vetëm refrenin, ngjog, gazet, me kështu me qirin stadium, imagjino vetëm femrat edhe unë duke kënduar. Ti mosh dhe zvelje do ne, do ne moj dami branish molin te, da ovu pjesmu ne volim, da te zaboravim i ostavim. Ti možeš zve, ali jedno ne, to nemoj da mi braniš molim te, da ovu pjesmu ne volim, da te zaboravim i ostavim. Arrof Shqipëria! Qa është gjë e parë që do bënja? Po t'isha femër? Po gjë e parë që do bënja? Do vishesha kështu si puna juaj, do dilnja në për djel me veshje të mira të leta që mos më dikte djeli. Mu të më shëdhe martunin me Super Bosch. Gjështë martun me Super Bosch? Po, me një kryeministrë, ta i kam kjef. Kësha marka pare, se këta bëjnë pare të më shumë. Kryeministrë ishë martun? Po mbaje, më të kalu një orë aty e meri parat aty e zërë. Si do, se kryeministri të punesh. Ata të kam të kam me zorë, ti këshu më mirë, ishë këmi sjefë, që do bësh. Falemderit. Lutem. Cila gjë e parë që do bëj, po t'ishe femër për i ditë? Që është lërë që të zëzë? Që lërë që? Femër për të më zërë më femër, zdru, zdru femër. Se të poshë dalë me pak jashtë. Do dini me ideal. Do t'isha i gëzuar, ha? Me ideal. Me ideal. Shumë të bukur, dhe ta jetë. Bukurin. Si bukurin? Dhe regulohesh në salon? Në salon në gjithë tjilë. Do bëjnë në nërhyre plastika? Dhe do ishte? Do bëjnë si ty. Ti shë femën? Punë në femënës do bëjnë.